Familia jon mundësohet nga Mobileria Graniti, Eureka Kids Kosovë, Shefer dhe Gjoae. ¿Qué es la imaginación? ¿De dónde sale la madera para hacer los juguetes? ¿Cuántos colores existen? ¿Qué es la armonía? ¿De dónde vienen los bebés? Schäfer, liebe Steckhaus. Mirë se u gjejmë të dashur me shtë emisionit Familia Jonë, mirë se takohemi bashkë në terminin tonë të regullt. Tashme e keni mësuar gjithdo të shtunë dhe të djelë në ora 17, jemi bashkë me temat dhe mësafirë tanë. Sot do të flasim po ashtu për projektin të cilin CIPOF në bashkëpunim me GIZ e kanë organizuar dhe janë duke zhvilluar në tri komuna. Por jo vetëm kaq, jo vetëm projektit të cilin e prezentuan edhe disa ditë më herët e së bashku drejtoresha e CIPOF-ut me zotrin Petritin nga Gizi, por do të flasim edhe për temat të cilat ata i kanë pasi shumë të nevojshme për të diskutuar. Pikrisht një ndër këto tema është edhe lojrat zbavitse në kushte shtëpie. Të gjithë fëmijët në kushte shtëpie mund të organizojnë lojra aktivitete të ndryshme pa shpenzuar shumë para, duke krijuar diçka, duke recikluar diçka nga produktet të cilat gjenden në shtëpinë tonë. E për të folur për këtë temë sot të ftuar në studio kam zonjën Laureta Hasanaj, edukatore, dhe Nita Abazi, edukatore po ashtu, me cila do të mësojmë shumë se çfarë aktivitete bëjnë me fëmijët gjatë ditës kur janë në kopsht. Jo vetëm kaq, ju e dini që në emisionin tonë kemi edhe gazetarin tonë Shëndrit Lumi, i cili çdo herë kujdeset që të rasjellë ngjarjet e datës në cilën transmetohet emisioni Familia Jonë. Ermira na ka sjellur sot një super talent, një piktor të vogël, të cilin do të keni mundësi ta shihni gjatë gjithë kohës duke pikturuar në emision. Në kuzhinë do të gatuajmë një recetë nga Shqipëria. E për gjitha detajet e këtyre rubrikave ju do të mësoni nëse qëndroni me neve, mos e ndroni kanalin, pas pak do të shihemi me mysafirët e mi. Por para se të takojmë me mysafirët e mi, është koha t'i falenderoj bashkëpunëtorët e emisionit Familia Jonë, Mobileria Graniti, e cila është kujdesur çdo detaj të studios time ta bëj të jetë ashtu siç unë e kam imagjinuar të jetë Familia Jonë. Falenderoj Finesën, e cila me shumë finesa e ka dekoruar studion për vitin e ri, me që jemi në muajin e fundit të vitit 2020, një vit jo shumë i mirë për të gjithë, jo vetëm ne shqiptarët, po kudo në botë, por të paktën të marrim pak motiv e ngjyra të mira, siç na ka sjellur edhe neve Finesa. Int Shefer, të cilat i gjeni në Albi Mall, dhe po ashtu Konac, produktet e cilat ishin në studion time. E sponsor jon, miku jon i dashur, jo vetëm për fëmijët, por edhe për prindrit, është Eureka Kids, dyqani i lodrave që e gjeni në Albi Mall në katën e tretë.
Të dashur miq, jemi kthyer tash në studion e paralajmërova mysafirët, të cilët do të kemi sot temën tonë, të cilën do ta bisedojmë së bashku. Lora Zbavice në kushte shtëpie, e paralajmërova edhe më herët. Mirëserdhet Nita, mirëserdhet Laureta, faleminderit shumë për kohën tuaj. Faleminderit. Kam kënaqësinë me ju pas. Unë shumicën prej stafit të SOS fshatrave të Kosovës, nga të gjitha pjesët, edhe të qendrës edhe i kompas. Më në fund dola edhe te pjesa e edukatorëve. Kam shumë kënaqësinë duke marrë parasysh se çfarë pune e madhe bëhet gjatë gjithë kohës në pjesën e edukimit ku e jeni dhe ju të punësuara. Ndërkohë sot do të flasim për lojrat zbavice në kushte shtëpie. Ka shumë mundësi e këta më shumë të kemi zbuluar në pandemi, që me siguri mundeni më na treguar edhe ju si edukatorë që keni gjatë gjithë kohës në kontakt me prindrit dhe fëmijët. Atër faleminderit për ftesën, sa i përket lojës, e dim të gjithë është shumë e rëndësishme për fëmijët. Fëmijët përmes lojës mund të zhvillojnë, të zhvillohen në shumë aspekte. Gjatë kushteve të pandemisë kemi pas pak të pamundur me ardhurat e mënyra se si mi realizu aktivitetet edhe me qenë ma afër fëmijëve, po falë këtyre grupeve dhe platformave digitale, kemi arrit që me qenë afër tyne. Aktivitetet i kemi realizu në kushtet të shtëpis, i kemi interpretu tek grupet e prenderve, ndërsa aktivitetet i kanë realizuar bashkë me prend. Kemi pas mundësi shumë, mi ju ndihmu edhe prendve në një farë forme, me mënyrën kreative se si i kemi realizu, i kemi bërë disa video, incizime dhe i kemi dërgu tek grupi i prindërve. Prindrit i kanë realizu aktivitetet me fëmi, pasta i kanë këthy të ne, ku ne i kemi vlerësu, i kemi komplimentu për angazhimin e tyre në ato rrethana cilat kemi qenë. Pasta i kemi realizu edhe platformen online të Ministrisë Arsimit, të cilën e kanë zhvillu pikrisht për edukimin në distancë. Aktivitetet janë dërgu tek prindërit dhe mënyra se si të realizohen. Më pas, kemi vazhdu edhe me takim online në platformën Zoom, ku imi taku me fëmijët, me qenë më afër njëri me tjetrin, kemi bërë diskutime, vizatime, punime të ndryshme, tema cilat i kemi pas përcaktuara me plan program, kemi arrit mi realizu edhe në kushtet e shtëpis, në kushtet pandemije. Ndoshta për juve ka qenë e lehtë në aspektin që ju jeni nën vetë dhe keni realizu aktivitetet të njajta edhe me fëmijët tuaj, për ty Nita si ka qenë kjo si praktikë, për të mësuar çfarë të bëjnë ose për t'ju dërguar një punim, njëkohësisht për të marrë vlerësimin, sepse fëmijët gjithmonë vlerësohen me fjalë të mira, të bukura, të cilat i motivojnë ata që të punojnë më shumë. Atër faleminderit njëherë për ftesën. Si fillim ka qenë një sfidë, mirë po kemi arritur që bashkëkarisht me bashkëpunimin me prindrit e kemi kalu, edhe ka kalu në diçka shumë një përvojë e re për fëmijët, për edukatorët, për prindrit dhe kemi kalu mjaft mirë. Mirë po të pjesa e vlerësimit nuk ka qenë aq e thjeshtë, mirë po pasi që në qershor vetëm patë mundësi të kthehemi në kopsht dhe të shihemi me njëri tjetrin, atëherë pra e mundësuam që vlerësimi të jetë, domethënë kryesisht në atë kohë, mirë po duke marrë parasysh edhe gjitha zhvillimet dhe realizimet që janë bërë gjatë kohës në online, mësimit online që kemi kriju. Gjithmonë lojrat janë të mirëso ardhura edhe për fëmijë, njëkohësisht edhe për prindrit është një kohë që t'jep mundësi me qenë bashkë edhe me kriju diçka bashkë, jo çdo herë duhet edhe mund të zgjedhin për të blerë diçka, për shembull liburni tash po vizaton një aktivitet i tillë është shumë i mirëseardhur dhe i dashur për fëmijët, po me siguri ju keni shumë aktivitete tjera që mund të propozoni që ne si prind në shtëpi mund të realizojmë fëmijët tanë. Po, e vërtet është se nuk do të thotë që çdo gjë e blerë dhe e bukur e ka efektin apo e ka atë qëllimin ku ne synojmë. Gjërat që të cilat realizohen dhe me materiale recikluese, materiale cilat i kemi në shtëpi, nga njëherë janë shumë më të efektive tek fëmijat. Fëmijët i nevojitet më shumë me pas mundësi me manipulu, me zhvillu muskujt e duarve përmes formës kur prejnë, modelan, konstruktan, apo diçka të tilë.
Loja për fëmijën është pothuajse ti shumë e rëndësishme, sikur për ne të rriturve që është shumë e rëndësishme puna, ndërsa për fëmijën është e rëndësishme loja. Në gjatë lojës fëmijë mundet mu fokusu, mu zhvillu në shumë aspekte, në aspektin fizik, në aspektin kognitiv, zhvillim të imaginatës apo kështu me radhë. Aktivitetet cilat i kemi realizu, kemi pas gjithmonë për synim që fëmijo nikosisht edhe mu angazhu, po edhe mu zhvillu. Kemi mendu gjdo her me qenë diçka e shtëpis, se rrethanat kanë qenë tila. Kemi shfrytzu zakonisht materialet, karton, prekuzhine, letër, brom, gjërat cilat i kemi në shtëpi. Po. Për fëmijët ka qenë shumë atraktive, është pa që kanë shprej interesimin për me realizu ato aktivitete. Ka mendu një kohë që për fëmijët është e nevojshme ndoshta edhe zhvillimi fizik. Ku mendu që shme në arë deri të një aktivitet që me realizu fëmijët me konë pak ma të angazhun në atë aspektin se kanë qëndru mbyllur. Me disa shishe të ujit, kemi vendosur vizavi njëra me tjetrën, kam vendosur disa pengesa, e kam demonstru me fëmijën tem në shtëpi, kam bërë një gjizim dhe kam dërgu tek fëmijët që dhe ata të realizojnë për të njëjtin aktivitet dhe të angazhohen në aspektin fizik. Qka ju pëlqen më shumë fëmijëve, Nita? Kur jeni bashkë është fjale, po këthejemi pak prej asaj të jashtëzakonshme që në ndodhi, po kur jemi në kopsht? Kur jemi në këpsh të fëmijë, mësë shumë të ju pëlqen u borë, pra të dalin të keni hapsirë më të madhe, që të luajnë televizin më shumë. Mirë po edhe ju pëlqen e lojrat kryesisht në grupe, kanë dëshirë të zgjedhin shokun, shoqen, të luajnë lojen që kanë mësë shumë të i përqev. Mirë po edhe lojrat me imaginatën falni, ato ju pëlqejnë mësë shumë, ti kanë dërshirë që një objekt a kthej në kafsh, në objektet të ndryshme që imaginojnë një shok që e kanë ata imaginarë, që flasin me të edhe më lirshëm se sa me mësuesën apo me prindin. Kjo madje është dhe sipas psikologëve dhe sociologëve është mirëseardhur kur fëmijët e kanë një shok imagjinar, të cilin e përdorin në shfrytëzojnë situata qoftë gëzimi, qoftë edhe kur të ndihen ndonjëherë pak të dëshpëruar ose të mërzitur ose çfarë do të thotë. Po, pra, shprehin ndjenjat e tyre. E kanë një mbështetje në një farë mënyrë. Në SOS njihet vendi ku nuk mungon edhe pedagogu, edhe sociologu, edhe psikologu, të cilët së bashku jeni një zinxhir i fortë për të pasur sukses edhe për të shërbyer bashkë ashtu siç duhet edhe siç rekomandohet për fëmijët. Me siguri edhe gjithmonë jeni në kontakt me ta që të dini edhe çfarë aktivitete të bëni pastaj. Po, e vërtet është se ne funksionojmë si një ekip, duke marë parasysh prej drejtori deri te stafi teknik. Bashpunimi është shumë i ngushtë, planifikimet realizohen në kuadrë të gjithë stafit edukativ, bëhet plani për një vit, detajohet pastaj edhe në përfusha, si pas kurikulës, si pas standardeve, si që janë para para dhe me ministri. Mbështetja është shumë e madhe edhe prej stafit për sjellës, saj përket pedagogut, psikologut dhe menaxhmentit, na përkrahin në gjitha aspektet, edhe për planifikim, edhe për materiale, ndërsa edhe ne edukatorët më së miri e dim kërkesat dhe nevojat e fëmijëve dhe të grupit cilët jemi përgjajsë për ta. Ndërkohë në mes të asaj që mësohet në mënyrë pak më sistematike dhe praktikës, me siguri fëmijët e dojnë më shumë praktikën atë. E vërtet është se për fëmijët është shumë e rëndësishme gjërat cilat i përjetojnë, cilat i prekin, cilat i shohin edhe cilat kalojnë për ato përjetime. Te loja mund them se është e rëndësishme mënyra se si i shprehin emocionet, ndjenjat e tyre. Dhe të thotë edhe neve si edukatore në ndihmon shumë për me kuptu të fëmijët se si gjinden në ndjenjat e tyre, në emocionet e tyre. Po në përgjithsi, në kopshte realizohet të mësuarit për mes loje. Do të thëtë, nuk është dhe gjë vetëm loj, si që neve mund të konceptojmë që është diçka e kotë. Realisht është më shumë se loj, për deri sa mësojnë, praktikojnë gjëra, i përjetojnë ato dhe nikosisht zhvillohen dhe pregaditen për fazat e ardhshme të jetës tyre. Që fëmija ti mësoj gjërat ashtu si që duhet mbar, gjithmonë është rëndësishme ai trekëndshi prind edukatorë dhe fëmijë. Me siguri e keni këtë raport edhe ju me prindrit e fëmijëve që vijojnë në kopshtin tuaj.
Po, ne kemi një bashkëpunim të shëndosh me prindërit, kemi domethënë edhe grupe në, për, me rrjete sociale, dhe për çdo bashkëpunim, për çdo që na duhet edhe materiale, prindërit nuk hezitojnë asnjëherë, për çdo program, festiv apo programe të ndryshme, edhe bashkëpunojmë, mirë po prindërit nuk hezitojnë edhe të pyesin shpesh se çfarë na duhet në të mirë të fëmijëve. Na duhet neve në kopsht për materiale apo gjërat të ndryshme. Kemi edhe bashkëpunim për takimi individuale për fëmijët, për zhvillimin e fëmijëve që është bërë gjatë asaj kohë prej se janë orë në kopsht, dhe gjatë ati takimi pra bashkëpunojmë që fëmija të arri ato rezultate që i përkasin edhe moshës e ti. Ndërkohë, Laureta, me që punoni gjatë, jeni pothuajse nëse zgaboj prej fillimit... Po, që të të bëgë. Ka ndodhë që ndër vite të ketë ndryshime, avancime edhe në atë se çfarë ofrohet, mirë po çdo herë kreativiteti nuk ka munguar. Sa është e vështirë me i gjithë këto aktivitete që me i kalu ditën sa ma mirë fëmijët, sepse ka njerë ju duke të rëndë me ardhë në kopsht për tojnë, por kur ka aktivitete dëzba vitëse, e është një motiv me ardhë. E vërtet, në punën e edukatorës, ne kemi pas mundësin shumë vite që me ardhë dhe deri te zhvillimi profesional, avancimi për mes trajnimeve dhe metodologjive të ndryshme, cilat na u kanë ofru, po me gjithatë është e rëndësishme që edhe edukatoria duhet të ketë atë kreativitetin e vetë, që fëmijëve t'ju bënë sa më të dëshirushme ardhjen në kopsht dhe çdo ditë të jetë pak më ndryshe se dita tjetër, që t'i nxisim ata dhe të kenë një motiv për çka në ardhën në kopsht. Lidhja krijohet se jemi 3 vite me të njëjtin grup, me të njëjtit fëmijë, e përcjellim zhvillimin e tyre, krijohet një lidhje e afërt, pothuajse ti bëhem si një familje, edhe në raport me prindërit, edhe në raport me fëmijët. Tani mund të them se është pak më e lehtë mundësia për të gjurmu, për të hulumtu aktivitete të ndryshme duke i shfrytëzu teknologjinë informative, po me gjithatë edhe fëmijët gjeneratat e ardhshme po janë pak më kurreshtar, më kërkus, më të zgjuar dhe atër ne duhet të bëjmë pothuajse të një punë të dyfisht që aty ne të ju përmbushim kërkesat cilat i kanë, se më të vërtet kanë potencial. Po, ndërsa të kjo pjesa që e përmende, me siguri keni edhe atë bashkëpunimin me fëmijë kur ata propozojnë ndonjë ide me kriju diçka. Jo, sipas vetëm plan programit të juaj, por bëni edhe ato çka kërkojnë fëmijët. Po, pikërisht, jemi shumë fleksibil. Nuk kemi udhëtarja asajna që të mbështesim vetëm librit apo planifikimit apo diçka që na udhëzohet, po jemi fleksibil. Si që është situata, si të krijohet, si është interesimi i fëmijëve, disponimi i tyre. Mundohemi që ne të realizojmë aktivitete. Ndoshta nga një herë së shumë e rëndësishme apo interesimi për një temë, se i zgjon ma shumë kurreshtja, natyrë me dalë, ose shohin diçka që po ju tërheqë vëmendjen, ne ju mundësojmë që të fokusohemi dhe të realizojmë atë kërkesë që fëmijët e kanë. Po, me siguri kjo është shumë rëndësishme, sepse dhe prindërve në fund të ditës, kur ju të regon që këtë aktivitet e ka kryer, këtë aktivitet ka rritur dirin këtë pikë, kjo është edhe një motiv më shumë që të ndihemi rehat, se ka shumë rëndësi kur prindi e lenë shumë rehat fëmin në kopshtë. Transparenca është gjithçka. Mundohemi që me të përtu sa ma shumë edhe të prindërit, duke ju interpretu fotografi, video, cilat i realizojnë fëmit, punimet cilat i realizojnë, i dërgojnë edhe në shtëpi, pasta i kthejnë prapën në kopsht. Për prindë është rëndësishme me qenë qasja e duhur edhe transparenca, mu kriju mirë besimi, po kjo ndërtohet me vite. Po, Nita pak më herët e tha edhe Laureta që jo çdo herë duhet blem lodra për me qenë shumë të lumtur fëmijët. Tregona disa shembuj për gjithë ata që po na shohin, qoftë edukator ose prind, që mund t'i bëjmë në shtëpinë tonë, që ju i praktikoni në kopshtë jo. Mirë, atëherë, gjatë kësaj kohë së karantinës, ne kemi realizu mjaftë shumë aktivitete me materiale recikluse, qëka kemi pas të kështëpia. Ne edukatorët imi mundu që mos të kufizojmë aktivitetin apo materialet të cila duen për aktivitete. Kemi përdor qëka kemi gjithë, për shambull kemi përdor karton, letër,
Miel, Brom, Iceki, edhe më herët edhe Laureta. Dhe kemi kriju aktivitetet të ndryshme, kemi pas, nëse kemi aktivitetin për planetet, pse ju të përdojmë një karton, të ngjyrosim me një ngjyrë, apo mbi to me anë të brumit, të krijojmë planetet të ndryshme, të ngjyrosim, pastaj kemi aktivitetet e tjera, për shembull një loj që kemi kriju edhe gjatë asaj kohe, ka qenë loja tenis, ku i kemi kriju man të kartonit reketet, dhe topat kemi pas mundësi, dikush ka pas top të shtëpia, dikush me anë të foljes aluminit, apo me një qërape e ka mbush me miel, me krep, edhe e ka kriju një top. Kështu që ka shumë mundësi të ndryshme, jo gjithsesi të kufizojmë vlerën e lodrës. Fëmija më shumë atraktive janë këto. Po, fëmijët më shumë kënaqen edhe argëtohen kur e arrin vet edhe mundohen vet. Shumë më herët para disa viteve edhe ne vet kemi pas mundësi me lut me balt, edhe ajo ka qenë një lojë shumë e mirë për neve. Edhe sot kur dalim në obor me fëmijët, e shoh që është shumë e dashur për fëmijët. Po, është gjenerata jonë, të faktën e kemi praktiku më shumë se gjenerata tash të reja. Ndërkohë, shqetësimi më i madh i prindërve në vitet e fundit është teknologjia, por jo çdo herë është vetëm negative. E kemi vërtetuar në pandemi që mund të marrim gjëra të mira prej teknologjisë, sidomos në këto mësimet online që kemi praktikuar. Por sa e praktikoni këto të merrni praktika prej rrjeteve sociale për mja demonstru fëmijëve në kopsht? Lojrat të ndryshme. E vërtet është se një pa tjetër që mbështetemi në ato, edhe nuk është që me pa tjetër fëmijët nuk bën më ju ekspozu teknologjisë informative. Ka gjërat mira që mund t'i marim, kemi prezentime të ndryshme që mundemi shfrytzu për fëmijët me ardhë deri te një ritëm më të detajuara. Për neve si edukatore në ndihmon shumë teknologjia informative, se jemi më afër me trendet bashkohore të mësimdhënjes, të fushës edukimit, të fushave të ndryshme dhe këto. Dërsa me fëmi, realizojmë aktivitete që i përdorim edhe teknologjinë informative, kur kemi prezentime, kur kemi me monitor diçka. Edhe në kushtet e pandemis, i kam përdor teknologjinë informative, kam përgatit një prezentim për profesionet, 15 minutat e parë kam bërë prezentimin, pastaj 15 minutat e fundit kemi diskutu për llojet e profesioneve edhe mbi videot që i kanë pa. Të fëmijët është e rëndësishme shumë me përdor demonstrimin. Dhe më thonë, mënyra figurative të ata i plotësan e zhvillojnë imaginatën dhe i kanë gjërat pak më të arritshme, më të kapshme. Ndërkohë, duke marrë parasysh që fëmijët janë karakteret të ndryshme dhe dallojnë qoftë edhe nëse janë vllazën ose motra, e lërë më që janë në një kopsht familje të ndryshme, në këtë rast a ka ndikuar kjo lojrat në kushte të tilla të shtëpie me gjësande që ta japin mundësinë me qenë vetë kreativ, me u shoqëru më shumë ata mes vete? Sa i përket kësajna, pandemia pak ndështa të fëmi ka qenë në atë aspektin që kanë qëndru me prind, kanë kryu një lidhje, një qetësi edhe kështu me familjen. Dërsa kur u këthynë në kopsht, nuk është që jënë distancu edhe jënë largu, po ka një këpak prej rutine. Kështu që ju ka nevojit ko, po thuaj se ti java par java dytë, ti rikthehen rutinës cila është në kopsht. Në aspektin social, i ka dëmtu një farë mënyrë, po ajo me ko është kalu shumë shpejt. Ndi mungesa për shokun edhe për shoqen, kanë qenë ma të afërt, ma dashur, ndështa edhe takimet e shpeshta që kemi pas gjithë ditën në online, ju ka ndimu që me qenë afër njëri tjetrit. Pas taj patën mundësia dhe ti diskutojnë ato kur jemi taku, i komentojshin gjërat, ti e ke realizu këtë punim apo atë punim, shu që nuk është që shumë i ka largu. Po me gjithat pak prej rutine ka ndalë dhe ju në këthy shumë shpejt në hapet të rutinës të pikresh, që kanë pasë pikresh, që shi kanë në kopsht. Sa ishtu një fëmijët që praktiken që e mësojnë gjatë ditës në kopsht, ta vazhdojnë në një farë mënyrë pas dite me prindrit e tyre, edhe me i motivu që me i prunë në kopsht për me i dhoni mendim të mirë ose një vlerësim?
Po, në fakt është edhe kërkesë e vetë fëmijëve. Mm-hmm. Shpesh ka fëmijë që kanë dëshirë ta marrin një letër nga kopshti, mm-hmm. a ka mundësi ta krijojë të shtëpia me mamën ose me motrën, me vëllahun. Kështu që në fakt edhe bashkëpunoj me prindrit që ta realizojnë edhe të shtëpia. Ka kërku sot vetë fëmija që ta realizojë edhe në shtëpi bashkë me mamin. Edhe të nesërmen e kthejnë, edhe normal që para prindit fëmija ndihet më i sigurt nëse bisedojmë. Atë vlerësim t'ja japim domthonë kur është prindi aty. Po, edhe që ndihet më mirë, më sigurt, më rehat. Po. A ju kontaktojnë, a jeni të lira me këta fëmijë, për shembull pas ditës doin me bën një aktivitet me shishe ose letra, të cilat ju e bëni gjatë ditës, kanë harruar ai detaj dhe dëshirojnë t'ja kujtoni? Është e pashmangshme dhe takimi edhe në pas përfundimit orarit punës edhe bashkëpunimi me prindërit, thrasin, ndëgjohem, nashkrujnë, i sugjerojmë, kështu që në bashkëpunimi është shumë ngushtë edhe me fëmijët edhe këto, sidomos me taku dikon, është e pamundshme pa u afru, me të përqafu, kështu që edhe me prindë kemi bashkëpunimin shumë të ngushtë, diskutojnë, vazhdojmë lidhjen edhe pas përfundimit me të kopshtit. Po. Ju jemi në minutat e fundit e bisedës tonë dhe ju e thatë më herët që jeni një zinxhir në bashkëpunim së bashku me psikologun, me pedagogun, të cilët janë aty, dhe me siguri merrni vlerësimin prej tyre se sa mirë ndikojnë këto lojra zbavitëse në kushte shtëpie për fëmijët. Edhe me siguri e keni ndonjë vlerësim që ata ju japin juve, a mund ta ndajmë edhe me shikuesit? Po, pa tjetër, është e vërtet se edhe pedagogu edhe psikologu në ndimojnë shumë në punën tonë me fëmi, si për vlerësime, si për aktivitete shtesë, për situatat cilat balafaqohemi pothuajse po çdo ditë. Mm-hmm. Bashkëpunimi është aq i ngushtë, po edhe ndamja nuk është pothuajse se ju edukator në psikolog. Mm-hmm. Jemi gjithmonë për një qëllim edhe për një mision. Do të thonë vetëm për mirëqenien e fëmijëve, për edukimin e tyre edhe për zhvillimin e potencialit të tyre të fëmijëve. Mm-hmm. Ne konsultohemi vazhdimisht, funksionojmë si një ekip duke mbështetur gjithmonë njëri tjetrin. Vlerësimet pa tjetër që i bojmë edhe për fëmi edhe për neve stafin. Për fëmi të bojmë vlerësimin në dy perioda, pri periudës shtatori deri në periudën janarit dhe janar deri në periudën e qershorit. Dhe të të shohim mënyrë të detajuar se fëmit ku kanë nevoj të zhvillohen më tepër, ku kanë ngecia që t'i ndihmojmë dhe t'i stimulojmë ma shumë në ardhë deri të zhvillimi i tyre. Në raport me neve edukatorët dhe me stafin mbështet, jemi çdo herë duke konsultuar me ta për çdo detaj, për çdo aktivitet, për mënyrën e organizimit një ditët, një jave apo një muajt. Mm-hmm. Për fund, me siguri për gjithë ata prind, por jo vetëm prind, gjithmonë edhe edukatorët, është një profesion që çdo herë kërkon. Do të thonë kur nuk është mjaftueshëm ajo detyria që keni, gjithmonë duhet me eksploru sa më shumë. Një mesazh ose një praktikë të lehtë, të cilën e kishe propozuar me ndonë në shtëpi me fëmijët tanë. Atëherë një praktikë të lehtë kisha propozuar që disa kërkesa që i kanë fëmijët tek prindërit të ulen, ta dëgjojnë fëmijën, se fëmija ndihet shumë më mirë kur i rrituri e dëgjon, sepse atëherë ai mendon që është i vlerësuar, të dëgjohet dhe pse jo të realizohet diçka që është e mundur që ai e kërkon. Mm-hmm. Në bashkëpunim me fëmijën. Lauret, unë kisha mi këshillu prindërit që sa ma tepër të miren me fëmijët dhe kuptohet ma si veç jemi për qëllimin kryesor për lojen. Loja me të vërtet është e rëndësishme për fëmijët, po jo ndo njëherë ju bën mirë vetëm loja individuale, po është edhe loja grupore, të socializohen, të dërgohen kapsht, sepse ajo i ndihmon mas shumë të gjitha aspektet edhe në komunikim edhe në zhvillim. Po në raport me prind, prindi duhet pa tjetër që çdo minutë, çdo moment më marrë me fëmijën ma tepër. Ku mund t'i këshillojnë prindrit të gjenë diçka kreative që në shpe ta përdorin qoftë edhe një orë pas dite kualitative me fëmijët e tyre, duke marrë parasysh dinamizmin që po kalojmë, jo çdo herë prind kanë shumë kohë me kalu me fëmijët e tyre, por të paktën t'i ofrojmë një aktivitet që e krijon edhe atë lidhshmërinë më të ngushtë miqësore mes
fëmijës dhe prindërve. E vërtet është, do të thotë, një orë nëse qëndrojnë me fëmijën, ajo do të jetë efektive nëse e marrin edhe realizojnë një aktivitet. Aktivitetet nuk duhet pa tjetër që ti marrim dikon edhe aty, edhe në kushtet të shtëpisë, me disa elemente cilat i ka në shtëpi, fëmijën e bëjnë mundi mirë dhe me zhvillu kreativitetin e tyre. Kemi shumë befaqe që mundën mi shiku, mi gjetë, kanë mënyrën e curin, se si të realizohet aktiviteti prej fillimit deri në fund. Dhe thot, rëndësishme është që të ndajmë kohë me fëmijën edhe të përqendrohemi për një orë minimum me çfarë do loje që ata e shohin të nevojshme për fëmijën e tyre. Një propozim, për shembull, unë kam praktikuar para se të fillonin me misionin me fëmijët e mi në mënyrë që thesha të jap një shembull për shikues, një pako të këpucave ose çfarë do që kanë, një të cilën mund ta prinë njërën prej anëve, edhe të vendosni gjësende të ndryshme, ushqimore ose çfarë do, edhe fëmia juaj duhet nga mbrapa ta fusë dorën tek vrima që keni hapur dhe të qelloj pa e shikuar se çfarë është duke prekur. Kjo i mëson edhe produktet edhe emrat edhe ndjesinë e butë fort, e shumë çka tjetër, një lojë që mua pëlqej shumë edhe deshta më nda edhe me shikues tan. Të tilla me siguri bëni edhe vetë. Kemi edhe një të tilla, zakonisht e praktikojmë shumë me fëmijë, kutia magjike. Në një kuti, e ne kemi kutia magjike, në një kuti marim gjësënde nga të gjitha natyrat. Nga dhoma, thotë qoftë materialet kuzhinës, pemë, perime, gjitha këto, e mbulon pastaj kutin dhe fëmiu ka me vendos dorën edhe me prek edhe me tregu. Ashtë e fort, ashtë e but, edhe qëfar mund tjetë. A i duke e shprej disa herë, jo kjo, e zhvillon imaginatën edhe e zbulon kështu të amon kutia magjike. Po, unë ju falendrej shumë për kohën që keni gjetë me qenë sot në misionin tonë dhe për të ndaj një këshill shumë të nevojshme për gjithë prindrit që përnashohen. Faleminderit për ju. Kisha knacin, ndërkohë, derisa ne kemi biseduar, Libuni ka qenë shumë i shpejt, e ka përfunduar punimin e ti, e për me pa punimin e Libunit edhe me mësu më shumë se kush është Libuni, sa vjeqar është dhe kur ka mësuar pikturën ose të ngjyros, sepse ma herë ta që të dyja ti pëlqejnë edhe të pikturoj edhe të ngjyros, e detaje tjera rreth këtij djaloshi, mund të mësoni në rubriken e Ermirës që do të filloj pas meje. Dërisa Liburni po bëhet gati bashkë me Ermirën për një intervistë për të njohur më shumë piktorin e vogël, unë jam në studio me gazetarin tim Shëndrit Lumi. Mirë se erdhe Shëndrit. Mirë se gjetas. Faleminderit shumë për gjitha studimet që ke sjellë, se nuk është vetëm një temë që do ta flasim sot, por këtë javë do të flasim pak më gjerë se javët e kaluara, pra do të flasim për të drejtat e njeriut si dhe lidhur me temën në lojrat në Zbavice. Po. Në mungesë të psikologut në studio, Shëndriti është kujdes që të bisedoj dhe të marrë më shumë mendime se sa ndikojnë pozitivisht lojrat Zbavice, nëse mund të quajmë, në kushte shtëpie. Ne zakonisht kur kemi bërë kërkime, e kemi pa të arsyeshme që të bisedojmë me një psikolog se sa ndikojnë apo sa kanë mundësi fëmijët zhvillimore në bazë apo në kuadrë të lojrave në kushte shtëpiake. Unë kam kontaktuar një bisedë telefonike me psikologun Visar Sadiku në Prishtinë, ku kemi bërë disa pyetje përgjigje, realisht le themi një intervistë të shkurtër, dhe e kemi pyetë se nëse këto lojra, zbavice në kushte shtëpiake, kanë ndonjë ndikim te fëmijët. Pa dyshim që kanë. Ai ka theksuar se lojra zbavice në kuadrë në kushte të shtëpisë, do të thonë, jo ato Të blera ose teknologjike, le të themi, kanë një zhvillim të motorikës të tyre, të lëvizjes të tyre, gjithashtu kanë ndikuar edhe në gjendjen apo gjendjen shpirtërore, le të themi emocionale, lidhjen me familjarët, lidhjen me motrën, vëllahun, ose nëse janë si fëmijë të vetëm, ata kanë mundësi më të madhe që të shprehin talentin, le të themi, ose imagjinatën e tyre në kuadër të lojrave zbavice që i krijojnë në kushte shtëpiake. Këta fëmijë, të cilët e kanë një traditë të lojrave apo duke luajtur në kushte shtëpiake, kanë aftësi më të madhe që të jenë më aktiv në jetë dhe të kenë një qasje më të lehtë me shoqërinë që
e takon, për shembull, nëse shkon në klasë të parë dhe ta e takon një fëmijë i cili fëmirin e vet e ka kaluar duke luajtur me lojra të blera, le të themi, teknologjike, atëherë ky fëmijë ka mundje ndoshta nga ana e mirëqenies sociale, do të ka mundje më i largun sepse nuk e ka provu diçka, nuk ka provu diçka të tillë. Por në të kundërtën, fëmia që ka provuar lojra të ndryshme, le të themi, ai ka mundje më superior, por në fakt në fushën e përgjithshme të psikologjisë thuhet se fëmijët të cilët nuk kanë përdorur lojra teknologjike të blera, por kanë përdorur lojra kreative në kushte shtëpiake, janë më të avancuar, më aktiv. Nuk nënkupton vetëm teknologjike, jo çdo herë teknologjia është e dëmshme, ka shumë gjëra pozitive që mund të marrim prej tyre. Është fjala për të mos bërë shpenzime, jo të gjithë kemi mundësi të blejmë me kukulla, makina, lodra, të cilat janë të bukura, por janë pak me kosto më të lartë, e kur mund të bëjmë diçka shumë kreative. Ne kemi vetëm edhe shembullin tonë, emision është Ermira me Eridën dhe Blinin që japin çdo javë ide kreative se si mund ta kalojnë një pasdite apo një pjesë të ditës duke bërë lojra të ndryshme kreative dhe e kalojnë një ditë shumë mirë edhe në harmoni me njëri tjetrin. Madje komenti jam gjithmonë kur Sara Ermira poston diçka me fëmijët e saj, tham çka nuk shkon mendja aty. Se Ermira mend vetë ka shumë ide, por ajo çka studimet psikologjike thonë çdo herë është që bashkëveprimi social në këtë rast është shumë i rëndësishëm, sepse fëmijët e ndin rolin e tyre si më të rëndësishëm, si të rritur, sepse japin e dej së bashku me më të rriturit që janë duke luajtur bashkë. Është shumë praktike. Po, unë desha të shtoj, se varësisht edhe nga koha e prindërit që të miret me fëmijën e tij, që të realizojnë kushte, lojra në kushte shtëpiake, është shumë e domosdoshme, se prindërit duhet i kushtojnë një rëndësi vasë më të madhe fëmijëve, që të krijojnë këto lojra që mos i lënë fëmijët, që të angazhohen vetë dhe të gjejnë një mënyrë se si ata të argëtojnë vetën. Kështu që pa dyshim është një rol i rëndësishëm për prindërit që ata vetë të marrin një iniciativë që të shtyjnë fëmijët që të luajnë në kushte shtëpiake me gjëra që kanë në shtëpi. Që kemi qoftë edhe të riciklueshme. Por e thamë edhe në fillim që do të flasim edhe për një temë e cila ishte ngjarjen të ajtën që lëm pas, është data 10 dhjetor. E cila shënon datën e të drejtave të njerëzit, është një datë shumë e rëndësishme ku në vitin 1948, me 10 dhjetor, po pikërisht në këtë datë, është shpallur, le të themi, deklarata e të drejtave të njerëzit, ku në vetë përmban nene dhe ligjet të cilat i kushtohen qenies njerëzore, ku dhe janë disa të drejta bazike, themelore, që çdo njeri i posedon. Por sa i dim ne, ato rregulla ne kemi realizuar një poll, le të themi, në rrjetet tona sociale, Instagram dhe Facebook, dhe kemi pa për një kohë të shkurtër, vetëm e kemi bërë një pyetje se sa prej jush i keni lexuar të drejtat e njerëzit, kanë qenë përgjigjet pothuajse të pritshme, sepse mbi 70% të kësaj le të themi këtij këtij numri që janë përgjigjur, janë përgjigjur me jo. Edhe ne si popull duhet të jemi, pra do më thonë, të dim vlera tona, cilësi tona si qenje njërzore, të dim të mbrojmë vetëm, pasë edhe si që kanë parashikuar në deklaratën e të drejtave të njerëzit, aty ka shumë të drejta që ne mbase edhe une vetë si shëndrit jam befasu, se nuk mundëm lirisht të them që edhe unë si shëndrit nuk i kam lexuar të drejtat e njerëzit, por ishin shumë interesante dhe i ftoj gjithë ata në fakt, unë i kom gjetur kur unë kam vi për emision, për pyetje me mysafirët, por jo për t'i përdorur ato, është një gabim shumë i madh, një shembull shumë i keq nga ana ime. Megjithatë, unë mendoj që pikrisht kjo është ajo që na penalizon si shoqëri, që protestojmë nëpërmes rrjeteve sociale, por nuk i njohim të drejtat. Të drejtat janë bazike dhe themelore, siç e përmenda. Ato mund t'i gjejnë në portalin ton familjajon.com, të postuar apo pikrisht sot pas emisionit mund t'i gjeni. Janë 30 nene, ku në vete përmbajnë edhe në ligjet e tyre. Janë shumë interesante, unë nuk do t'ja u lexoj asnjë pikërisht, sepse kam dëshirë që shikues të hynë dhe t'i lexojnë ato. Janë shumë interesante të dim rolin dhe rëndësinë
ton në, në shoqëri, në komunitete të ndryshme, apo në familje, apo edhe në çdo ambient tjetër ku shkojmë. Është po ashtu, le të themi se të ajtën e kaluar. Ndërsa ti fol. Faleminderit, po. Jam festuar, nuk mund të themi që jam festuar, por është shënuar si ditë dhe pikërisht në këtë val të pandemisë që jemi, të drejtat e njerëzit mbase janë ato të cilat ne duhet dim se ku e kemi vendin, që shtojmë me një fjalë shqipe. Kështu që unë i ftoja ata të cilët nuk gjenden në një situatë ku nuk din se si të veprojnë, apo a kanë, apo nuk kanë të drejtë në çfarë do lloj situatë të ndryshme, ti lexojmë vetëm një herë ligjet e të drejtave të njeriut dhe do të befasohen pikërisht për çka kanë me lexu. Faleminderit shumë për këtë këto informata, Shëndret, edhe janë shumë të rëndësishme, por siç e tha edhe vetë, të gjitha lajmet e tilla rreth emisionit ton, por edhe emisionin ton që kujdeset gjithmonë Elmira ta ndajë në këshilla të mira, nga të gjitha që i ka emisione i merr disa prej më të ëmblave, ato më të nevojshme, edhe i ndajnë për shikuesit edhe lexuesit ton. Këto që i ndani Elmira, ju mund t'i shihni në YouTube, në kanalin tonë Familia Jon, mund t'a abonoheni. Në rrjetet tona sociale Instagram dhe Facebook, juftoj aty që t'hyni dhe t'i shihni të gjitha postimet tona rreth dhe mirëqenjes tonë sociale, shëndetësisë dhe shumë informata tjera për familjen tuaj nga Familia Jon. Nga gazetarët Altina Fisniku, Donika, të cilët shkruajnë çdo ditë. Po, patjetër. Faleminderit shumë. Asim. Do të vazhdoj me Elmirën dhe Libunen. Përshëndetje të dashur shikues, mirë se erdhët në rubrikën Erida, Blini dhe Mami. Si që keni parë edhe më herët, sot e kemi të ftuar një piktor të vogël, i cili edhe pse i ri në mosh, na ka befasuar me pikturat e tij. Mirë se erdhe, është me neve Liburn Thaçi. Liburn, trego na sa vjeçar je. Jam 9 vjet, jetoj në fushë Kosovë, shkoj në shkollën Mjal Gramenë, Suse që më sën muë e... Si kërënin? Miranda bërë. Miranda, mirë shumë. Liburnin e keni parë qëfar piktura ka bërë, sot e ka pikturu për neve. Qka, të regon ati vetë, qka na ke pikturu sot? Të gëmë paracit një rosë, një liqen. E qka ke përdorë për ta bërë këtë piktur? Këmë përdorë në gjyrat e drumit. Apo me... Pak me flomastera. Edhe pak me flomastera, shumë bukur të ka dalë. Apo, e të regom atje në shkollë, qëpar lëndë të pëlqenë? Unë po supozoj që është arti, po a ka dhe ndo një lëndë tjetër që të pëlqenë ty, që të lëndë për shtypje? Po ndore arti, gjushipja, që të këto të pëlqenë ma shumë? Edhe një rinë aty. Apo, shumë mirë. Mu pikturat e tua më kanë pëlqy gjithmonë, se për ndryshe Liburni ka qenë zënësi ime, kemi mësu bashkë gjuhën angleze, edhe ky ka vendosët mi ndru rolet pak sot me mua, sepse sot Liburni do tjetë mësusi, ndërsa unë do t'jem nëzënësja e ti, nëzënësja në lëndën e artit. Apo, Liburn, a do të mësosh diçka të pikturoj sot pak? Edhe një kosisht i mësojmë edhe shikuesit tonë. Qka do me na pikturu tani? Për me flomastera dhe bëjnë në pëmë në vizitëri në sferë. Okay. Ta shëtë jemi inspiru nga pamja jonë, e studios është fantastike, se si po duket është festive, na po na bënd të ndihemi mirë. A fillojmë? Qka na duhet fillemisht, tregon? Njerë që na duhet një markerë, se flamasteri zi, që? A në shkën regull, mami me përdojë këtë në? Në regull? Një fletë. Një fletë, ja ku e kja të fletën. Më po më lem për shtypje këto fletat që po i përdor të Liburn. Pse unë nuk më pa ma herët kësoj të i fleta, që pare e në këto? Këto për ma shumë e të preferu me për ljopësa materon, për kësi ljopësa materon. A është ma e letë për me vizatu në fletat të tila? A janë më profesionale? Po janë ma për profesionale për ljopësa të drurit. Okej, a fillojmë edhe bisedojmë një kosisht? Fillojmë të abim sferën? Në regull. Do të shose qëfar për bëndi. Unë e shfrytëzoj rastin, të falenderoj bashkëpunëtorin ton Eureka Kids. Është, do të apërdori fletat të cilët vinë nga kjo pajisje që vjen nga Eureka. Është shumë e përshtatshme dhe mund të ndërrohen një kosisht kur ato i përfundojmë. A fillojmë? Së pari, do të abëjmë qka? Një sferë? Njërë. Ja nisu me...
bo brejlin, kështu me anën të fejrë. Do fillat të borën, sa po? Do shte zbukurimi në kësoj në simbojtjes të kësoj sferës. Mujna me ngjyros, po të regom një herë ti përpara se ta ngjyrosesh. Kur ke fillu me u marrë me pikturën? Kur e ke vrejt që po të pëlqen me pikturu? Po, ja kom njës me pikturu me pikturu, ta një jam inspiru, pastaj të OGM, ajo profesori e ortit, kom shku të kursi e tina, i ka një kurs, kom shku të kursi e tina, ale tani kom bo portrete, ale piktura kjo portreti një ftyrës. Po e kemi këto portretin të cilën e ke punu ti? Ma i preferu mi u konim. Kjo është piktura jo të preferuar, apo? Po. Që kom bo të... O, që një vjeta i cili ka zvoluar talentin tënë për piktur, edhe të ka ndihmu që ti me zhvillu pak të talentin tënë. Kjo është njëra prej pikturave që edhe mund ka përqy shumë. Kjo, me ngjyra. Me ngjyra. Kam e kam shfrizu fletën edhe për mas pak. A po? Ja, edhe këtu. Këtu zakonisht në konë kështë me vija, me numra që janë kryu këtë forma. Që më thonë, prej numrit është kryu forma. Në tekot, shumë bukur për duke. Ti përveç që ke bërë pikturat të ndryshme në shtëpi, gjithashtu ke fillu me marë pjesë edhe në për ekspozitat të ndryshme. A në tregon? Këtë ekspozitën e fundit që ke marrë pjesë, në kam edhe këtë certifikatër që ke marrë? Po, në këtë ekspozitën e fundit që ke marrë pjesë, u konë aja piktura që aty, me qëto e konë... E ke paraqit? Po, e konë paraqit. Po, në cilin vend? Do më thamë përmes internetit, apo si ka qenë? Përmes internetit, në Tiranë. Në Tiranë. Kjo është certifikata e pjesë marrjes. Unë shpresoj që ti kemi marrë pjesë në shumë ekspozita tjera edhe kemi shprej talentin tënë, sepse pikturat e tua janë fantastike. Ne mundem me vazhdu me hengjyros, me hengjyra që fare nga pëlqejnë, apo? A vazhdojmë? Njerë pianiso me gjelbërt. Me gjelbërt? A mu jo në një qëfarë ngjyrat të më pëlqenë mua? Për shambull mu po më pëlqenë këtu ngjyrat cilat janë nga Eureka Kids, janë ngjyra fantastike. A dëshronë ti këtu? Ti provosh, apo? I kam në dhe të mijat. Okej, cilat përqenë? Njerë për marë të mijat që... Në jo që më ngonë e marë për këtë. Në rejko këta. Njerë pjanisë me bë brejlen. Dhe të me ngjyros kështë me... Jo me shku kështë të një kështë se me të keqë. A me shtip me kujdej se... Mënët... Dikon me dollë ma e ronë, dikon ma e hu, ma pak. Do të provoj, nuk e ti nëse mundem. Unë do të bëj një brev me ngjyrë të kaltër sot. Do e ndryshoj në parë. Mbëlluar për i burës. Merë nështë pako me ngjyrus këtë brejlen.
sa bukur të ka dalë ty. Po jemi ja se të duket Liburnë. Shumë mirë është, a? Ma bën qepin. Mja bët dritat. Vetëm dritat? Po. Okay. Së da njëri për të pëlqenë ty? Për me lejle. Okej. Okay. Ka se drita me vetëm një lejt në gjyres. Përfundove, sa bukur Liburnë, të lumt. Ai shikojmë punimet tona, i krahasojmë pak. Shikojmë punimin. Unë të premtoj, që ku me shiku shumë herë, se si ti i ke bërë ngjyrat, edhe ku më mësu, me ngjyros si kur që po ngjyros ti. Ku me provu të pakten. Unë të falenteroj shumë Liburnë që sot ke ardhë, edhe na ke mësu që është do të me pikturu bukur, shpresoj që një ditë të jesh një piktur i madhë. Tani, unë dua t'ju prezentoj një storje të cilën e kemi realizuar me Eridën dhe Blinin në shtëpinë tonë, ku ne do të paraqesim disa lojra që ata kanë luajtur në shtëpi dhe prej të cilave ju mund të mësoni dhe t'i luani edhe ju. Përveç tyre, ne kemi edhe faqen tonë në Instagram dhe Facebook e gjithashtu edhe në YouTube, ku mund të shihni plot lojra të ndryshme, aktivitete të ndryshme kreative, të cilat ju mund t'i bëni në shtëpit e juaja me prindrit e juaj. Faleminderit shumë dhe shihemi javën tjetër. Miropafshim. Shumë topa në shport është fituese.
E të dashur me shtë emisionit, familia jonë tashmë kemi ardhur në fund të emisionit, të pjesa e kuzhinës ku çdo herë gatuaj. Sa du në thash në fillim të emisionit që mikja ime Rasërida e cila kujdeset për dhuratat e mysafirëve të mi, kujdeset për dhuratat për mua dhe gazetarët e mi, sa du kujdeset edhe për drekën tonë, do me thonë nuk ka ku shkon më shumë. Ajo sot kam rastier një recept nga Elbasani, për çka është fjala, do të na tregoj ajo vet. Mirë se erdhe Rasërida. Shumë faleminderit edhe për hapësirën që më dhatë për zhvilluar një nga pasionet që un kam, që është gatimi. Unë në fakt mamin e kam nga Elbasani dhe jam rritur me këtë traditën e Elbasanit, dhe desha të gatuaj diçka të shpejt, që është fërgjesa e Elbasanit. Kjo fërgjes mund të përgatitet në tigan, po dhe mund të vendosësh në furë për ata që nuk e duan të lëngshme në fund. Kur kemi mysafir të papritur, ose tani gjatë festave, duam gjëra të shpejta, ose për ata që nuk kanë kohë, do ta përgatisim vetëm në tigan. Vetëm në tigan. Për këtë recetë na duhet, domethënë, domate, qep, hudhër, speci kuq, ata që duan më shumë gjyra mund të shtojnë dhe speci jeshil, po. Mëlçi ose mushkëni e zezë, siç e themi në Kosovë, dhe erdha, krip edhe sigurisht gjiza që është baza e kësaj recete. Por po e shohim edhe një gotë verë bardhë. Po, unë gjithmonë e shoqëroj mishin e kuq, mishin e bardhë, çfarë do lloj mishi, e shuaj me pak verë të bardhë ose të kuqe për t'i dhënë më shumë shije. Okej. Okay. Pra ne mundemi me fillu me pa një fërgjes elbasane të gatuar nga mikja ime, e cila po thotë që merr kohë shumë pak, ndoshta 15 minuta. Po, mua nuk më pëlqen të gatuaj me shumë yndyrë. Tani për ta bërë recetën pak më të shpejt, unë i përdor të dy tiganët në të njëjtën kohë. Marim paraprakisht për të kursyer kohë, unë i kam ngrirë një kokër qep edhe hudhrën. Kjo është një recetë për 2-3 persona. Pastaj varet sa persona ke, mund të shtosh 2-3 kokra qep edhe domate, po, kështu në proporcion. Okay. Tu ke vetëm një qep të madhe. Po, një qep të madhe dhe hudhra, shumë hudhra. Të cilat i ka përgatitur pak më herët për shkak të minutazhit të emisionit, merr kohë më shumë gjithë këto procedurat. Është e nxehtë. Okej. Ta lëshojmë edhe pak më shumë këtë. E ke në maksimum? Maksimum, okej. Ta fillojnë e në të nxehen pak. Nërsa këtu çfarë do fërkojmë? Mëlçin. Mëlçin. Kalëm edhe pak të nxehtë. Mushkënin e zezë. Mushkënin e zezë, po. I ka dy sinonime në rregull jeni. Që erëzat ti marri pak më mirë, unë piper të kuq i hedh pak, po, paraprakisht. Ata që i duan pak më shumë djeg, si shtojnë varësi po. Prej shijes që kanë, edhe pak piper të zi. Sigurisht, edhe krip i kam hedhur paraprakisht në mënyrë që ta marri pak më mirë. E ke pastruar, e ke vendosur krip po, edhe e pastroj, e laj, do të thënë e le të kulloj që të ikë uji në mënyrë që kur ta fërgojmë mos të na spërkas shumë. Po, mos na bëj pi. Megjithëse edhe kjo është shumë e mirë, kështu që. Po mirë, ashtu mos e bëjmë. Jo, sigurisht. Okej. Okay. Këtë lugën po e mbaj. Qepën e fërgojmë deri sa të filloj të zbutet pak ose të marrë ngjyrën e verdh. Po ashtu edhe
më lëqin, sa po të filloj të marrë pak ngjyrë dhe është pikërisht momenti kur do t'i hedhim verë. Mandej, këto në fund do t'i përzijem të gjitha bashkë, po që për ta bërë më të shishme, po, do të bashkohen, edhe do të zinë të bashku. Ma që i pash gotin në zbutje dhe po, pas pak do t'i vendosim do t'i jetë dhe spetin e kuq këto. Po, në duke ta ma pa se lëmë të dhe. Edhe domatja është domate e fraskët, nuk a bën tjetë edhe të atila që i ruaj në ngrirë e sërë, për shamë në gjatë dhe. Apo po, bën, më shumë ato. Bën, po një domate e fraskët është më mirë. Më mirë. E ke qëruar? Po, sigurisht, e laj, e shëroj, dhe mandej e lë, dhe asaj shtoj pa kripë, dhe me të nuk kam qëtë që gjitha gjërave, para prakisht, ju e pa kripë, sa to e marrin në vetë, e kur bashkohen në bashkë, të shkripa e duër. Okay. Po, me në gjurë që në. To, e në janë shumë cilësore dhe asë nuk e djegin. Jo, edhe në të hisë nuk vinë duke përzije. Jo, mirë është po. Arsyeja që unë e përzije gjithkohë, të shajë të marrin gjurën në uniforme dhe të... Okej, okay, jo në të gjitha shtëpi tona i kemi enët cilësore, kështu që normalisht dhe të vendojmë për pjesën më të madhe të shikuzi. Një palen cilësore, sigurisht. Një herë mirë, si kur si që janë këto të shefer. Sigurisht edhe unë në shtëpin ti me këto po, përdorë, kështu që... Këshie. Shumë okej, okay, po sigurisht. Okej. Okay. Tash, shuajmë pak në verë. Nëse mëlçia është e freskët edhe e butë, nuk ka nevojë për shumë verë, pak. Po nëse është pak më e madhe dhe ke nevojë që t'ja heqësh atë aromën ose dikë e pengon ajo aromë, i shton pak më shumë verë edhe ajo merr aromën krejt, po ashtu bash dhe erëzat edhe... Tani unë këtë do t'a lë, që kjo të ruaj aromën, ka paku gjithmonë ruan aromën shije dhe nuk ja avullon. Edhe do të shtoj specin. Kjo bëhet edhe pas spec. Nuk është problem, po unë dua t'i jap pak më shumë ngjyrë edhe shije. Është keq që për shikuesit nuk ndihet aroma këtu brenda. Tona e testojmë. Ka një aroma fantastike. Do jo kur e xhirojmë emisionin e testojmë ai me kuvend. E ndijmë aromat shumë mirë. Okej. Okay. Do t'i vendos edhe kësaj kapakun, në mënyrë që qepat dhe specit të zbuten pak më shpejt edhe të kursejmë kohë, sigurisht. Pasi të jetë zbutur edhe speci i kush, atyre i shtojmë edhe domaten që kemi grirë para prakisht, që ka një sasi të vogël kripës edhe domatja? Edhe domatja, sigurisht edhe pak bajulleri. E shtojmë dhe mënatë të qika dhe speci kush. Po. E falem deri. Nëse ka mundësi dhe pak ujë për ta lënë që të zjej qepën me specën dhe domatën. Shumë pak, po? Po, shumë pak, një filxhan të vogël është mjaftueshëm. Të po e ruajmë, të ndoshta në duhet pak. Tani e shuajmë
sobën për pjesën e mëçisë, edhe këto i përzijnë bashkë në mënyrë që të lidhen shijet me njëra tjetrën. Po e hedh. Pastaj tek pjesa e kripës se cili e provon vetë, nëse dikush e do pak të kripër, më shumë e provon dhe mund t'ja shtojmë kripën më vonë. Unë gjithën e kam zgjedhur pa kripë, sot. A pa kripë është kjo? Po, është pa kripë. Do ta mbulojmë që këto të lidhen bashkë tani dhe të gatuhen në mënyrë që qepa të zbutet plotësisht. Edhe sekreti i fërgesës të Elbasanit dhe asaj të fërgesës Tiranës, çdo fërgese në Shqipëri, është që gjithën të mos e hedhim në kohën që janë duke u gatuar pjesa tjetër e përbërësve. Sepse kur ajo ftohet, fillon dhe lëshon ujin sipër dhe nuk është fare e këndshme as në shije dhe as në pamje. Kështu që kur kjo të jetë bërë mjaftueshëm si një gjell, në fund janë zbutur të gjithë përbërësit, e heqim pak nga furra, hedhim gjithën, vetëm një sekond edhe ajo është gati. E largojmë pastaj për temperaturë. E largojmë. Nëse ne duam pastaj që këtë ta bëjmë në furrë, e aty 10 për 10 minuta sa të krijojë një shtresë më të fortë, më të rreshkët në sipërfaqe dhe është gati. Tani të duhet do ta provoj dikush, do provoj vetë po që edhe pomëra. Edhe ose merr një lugë të vogël, ke provoje këtë, se kjo s'po e dalloj dot sa shpejt po bëhet. Kjo është shumë e nxehtë. Do të provoj më sa jo ka zier mjaftueshëm. Po shtoj. Kanë edhe pak. Kanë edhe ti shtoj edhe pak ujë? Edhe pak krip. Edhe pak mazi. Shikon ti e tipi që ha krip. Ka nevojë të shtoj muj apo jo? Se po. Muj jo. Okej. Okay. Se mbetet shumë e lëngshme. Okej. Okay. No, duhet ta presim tavullën. Po, muzik ka nevojë ende. Po. Sipas shijes duhet presim të largohet ujë. Të largohet edhe pak ujë, po. Ose nëse duhet më të lëngshme mund ta mund ta lëm, po jo kaq ujë, do edhe duhet hequr edhe pak ujë, kështu që prandaj kemi hequr kapakun që ta avulloj pak më shpejt. Ujë. Kur nuk kemi kohë, kur kemi kohë e lëm. Po, ndërsa për ata që nuk e duan të lëngshme fare, mund ta vendosin në një tavë dhe edhe vendosin në furrë. Po. Ka një shije shumë speciale. Shija po, shija mbetet e njëjta, pastaj varet nga. Ndërkohë kjo tava e Elbasanit e ka kështu së bashku me mushkninë edhe gjizën. Domethënë baza e asaj që quhet fërges të Elbasanit ose Tiranës është gjiza. Fërgesa. Ka problem se ajo tavë ka ngelur edhe emri. Baza është gjiza. Vërgesa e Elbasanit ka mëlçit edhe gjizën si bazë, kurse ajo e Tiranës nuk e ka mëlçin, ka vetëm speca të llojeve të ndryshme dhe gjizën. Po. Këtë me speca me gjizë e bëjmë edhe në Kosovë. E di. Është fantastike, po shumë kalorike. Një herë një. Kjo, a mund të qëndroj për të nesër me? Po, sigurisht në momentin që ftohet, mund ta fusim në një kupë qelçi ose porcelani dhe lëm në frigorifer për 2-3 ditë mund ta konsumosh, nuk është problem. Shumë mirë. Unë sot do ta lë pak më të lëngshme. Kjo mund të shoqërohet me bukë, mund të shoqërohet pa bukë, me një sallat tjetër. Po ashtu për ata që e pinë alkoolin, mund të shoqërohet shumë mirë si para gjell me një got verë ose një got birë ose raki. Është pija tradicionale e shqiptarëve. E tash kur uji është shterur. Është shterur edhe ka ngelur pak, në mënyrë që të jetë lëngshme se një pjesë do ta marrë edhe gjiza. Shtojmë gjizën. Sa ke gjizë aty? Po nuk e di, unë zakonisht nuk është që e madhe, është në varësi të personave që kam. Tash vetë sa të marri pak val. Po. Sa gjiza të bëhet njësh me pjesën tjetër të përbërësve dhe mandej do ta heqim më një herë nga zjarri. Atë ndalim temperaturën. Po, e ndalim. Kjo tash është mjaftueshëm e lëngshme sepse duke ndënjur këtu, përbërësit bëhen bashkë. Po. Edhe kjo del pa lëng. Ose pa ka lëng. Si po duket
vëmendje. Fantazi. Shumë edhe aromën e mirë, edhe shijen tonë e provova disa herë auzi. E kisha veç me provu. Kjo është përgesa, përgesa e Elbasanit, të cilën e gatuaj ti rasërida për 15 minuta, mos ta llogarisim kohën derisa i ka grirë perimet e mishit, por ashtu ato nuk marrin shumë kohë, sidomos nëse kemi mishin e freskët dhe nuk kemi nevojë me prit për të shkrirë. Kështu që një recetë shumë e shpejtë edhe pse jo mos të mësojmë edhe prej zonave tjera. Faleminderit shumë shumë. Faleminderit edhe ju. Faleminderit për këtë dhuratë që na ke mësuar me këtë dhuratë. Çfarë kemi na sjell javën tjetër? Do ta mendoj. Vitamina nga panargju gati, edhe pak në kanë metë. Figurisht, vitamina dhe vitamorinurit janë gjithmonë energji. Që po presim, ndërkohë para se ta mbyllim emisionin, se e kam përbosh me ju kaldu drejt, a është? Jo, drejt, edhe nëse s'është bërë mirë. Fantazi. Okej, të bëftë mirë. Kjo pjatë letë mbetet për mu. Figurisht, e për diem të kanë këtu. Faleminderit shumë, Rasërida, për të recit. Ishte gnaci, kisha edhe në këtë verzion. Faleminderit edhe juve mirë që jeni çdo herë me emisionin Familja Jon. Vazhdoni të qëndroni me Kanal Det, ne do të takohemi nesër. Së bashku me ekipën time kemi qenë në shtëpinë e këngëtarit Niki Emra dhe prezentueses Zana Zhaveli. Nesër do të sjellim rrëfime nga ta në orën 17, mos i humbisni, sepse ka një super rrëfim, histori interesante, por edhe do të kemi disa këngë që kanë kënduar për neve. Ne ju përshëndesim me mirëmbëçi. Familja Jon mundësohet nga Mobileria Granite, Eureka Kids Kosovë, Shefer dhe Gjoae. ¿Qué es la imaginación? ¿De dónde sale la madera para hacer los juguetes? ¿Cuántos colores existen? ¿Qué es la armonía? ¿De dónde vienen los bebés? Schäfer, Liebe Steckhaus.